Edhe njëherë, mirë më njësi gjithë juve që keni filluar ditën me neve, ne kemi hyrë të në pjesën e 2 të takimi tonë dhe do të vazhdojmë tutje me një tjetër bisedë. Tashmë ju gjithë jeni të vedishëm sa i përket situatës epidemiologjike të pandemisë COVID-19, simptomat të cilat mund të detektojnë se jemi të prekur nga ky virus, mënyra më mirë për të mbrojtur dhe shumë detaje të tjera të cilat vazhdimisht po diskutohen nga ekspertët edhe mediat të cilat ju informojnë çdo kohë. Mirë po, sot ne do të flasim për shumë organizata të cilat kanë nxjerrë udhërrëfyes sa i përket fëmijëve, fëmijët të cilët janë të atakuar me sëmundjet e veshkave apo sëmundjet të tjera dhe si duhet të jetë kujdesi ndaj tyre në këtë kohë pandemie. Një udhërrëfyes të tillë këto ditë ka publikuar dhe doktoresha Valbona Stavileci, specialiste e pediatrisë nefrologjike, me të cilën studim ne do ta ndajmë bashkë me të për gjithë juve që po na ndiqni. Doktoresha, mirë mëngjesi dhe po na dëgjon? Po. Po, ju dëgjoj, mirë mëngjes. Si jeni doktoresh dhe si keni kalu gjatë këtyre ditëve? Di se edhe ju në punë me aktivitetet e përditshme, por më thoni sa ka qenë intensiteti i rritur apo i shtuar i punës, ndihmat të cilat i keni dhënë për pacientët tuaj? Po, unë punoj në klinikën e pediatrisë, në repartin e nefrologji. Puna në klinikë është duke vazhduar normalisht. Jemi të angazhuar maksimalisht që të shërbejmë pacientëve të cilët kanë nevojë. Frekuenca nuk është shumë e madhe, me qenë se është edhe frika e pacientve që të lajmërohen në qendrë klinike, gjithashtu edhe vizitat specialistike të cilat ambulantore, të cilat janë realizuar deri gjithmonë në klinik, aktualisht me urdhëres të qendrës klinike universitare, janë ndërprerë dhe bëhen vetëm në rastet e emergjencës dhe rastet të cilat janë domosdoshmërisht duhet të lajmërohen. Ndërsa rastet ambulantore të ftohta të quhen që vijnë në kontrolla të rregullta, kemi lidhë urbashpunimi me pacientët tanë që të kemi kontakte përmes telefonit në mënyrë që të zvoglojmë sa më shumë ardhjen e tyre, lëvizjen e tyre në klinikë dhe mundësinë e infeksionit në atë mënyrë. Do më thonë për pacientët kronik e kemi bërë këtë marveshje me pacientët. Doktoresh, ne sot do të ndalemi në lidhje me disa rekomandime, këshilla dhe sugjerime nga ana e ekspertëve të cilët janë diskutuar këto kohë nga organizata për kujdesin e fëmijëve, sidomos fëmijët të cilët kanë probleme me apo janë të atakuar nga sëmundjet e veshkave dhe sëmundjet të tjera. Edhe ju këto ditë keni publikuar një udhërrëfyes dhe do të ndajmë për shikuesit tan se çfarë këshilloni ju sot për fëmijët të cilët janë të atakuar nga problemet e tilla dhe si duhet menaxhuar kjo situatë me ta? Po, shumë me qenë se veç infekcioni me këtë virusin COVID-19 është virus i ri që është vitin e kaluar, të më thonë që ka filluar për hapja në formë epidemisë në tërë botën, edhe hulumtimet për këtë virus kanë qenë të pakta. Dhe tashti ekspertët bëjnë hulumtime të vazhdueshme se në cilat sisteme ndikon më shumë, në cilat më pak. Veshkat atakohen njëjtë, do të thonë edhe sikur organet e tjera, edhe veshkët nuk kursehen për infekcionit me koronavirus, me COVID-19. Mirë po, fatmirësisht, një fëmijë ose një pacient i rritur fëmijë sëmuhet me korona COVID-19, atëherë përqindja e dëmtimit të veshkës nuk është shumë e lartë, është 3-9%. Do të thotë fatmirësisht është kursyer në një mos relativisht të mirë. Dhe sëmuhen më shumë pacientët të cilët hynë në grupin e pacientëve me COVID-19, në grupin e sëmundjeve më të rëndë, apo të moderuar të rëndë. Jo format e smundjes lejt. Ndërsa këto format e lejta janë numërin më të madhë të infekcioneve. Do më thënë prapërsisht janë 80% të lejta për pacientve që janë të infektuar me COVID dhe të rënd janë vetëm 10%. Në më thëmë, për këtyre 10% që smuhën, rizikohen që të kenë edhe prekje apo lezion të veshkës. Lezionin ndodhë dhe për shkak të
komplikimeve të themi. Për shembol, një pacient i smurë rënd, a i do të ketë infekcionin edhe me bakterit kësi komplikim. Në anën tjetër, lezioni ndodhë dhe përshkak të dehidrimeve të cilat të ndodhin të një njëri i smurë. Pra ndaj, në këtë mënyrë vjen dëmtimi. Ndërsa virusi direkt në dëmtim të veshkës ka ndikim, mirë po jo atë shumë të shprehur. Ka pas disa hulumtime të cilat janë bërë dhe të cilat pak bërë shqetësimet e pacientet të cilat janë të smur me veshkë që kanë terapi kronike, si që është për shembol përdorimi i ACE inhibitorve. Ata e kanë një receptor të cilën e inkibojnë, e marrin domethënë medikamentin, ACE inhibitorin, blokohet një receptor i cili është në veshkë, edhe pastaj ai receptor bëhet i lirë që të lidhet me virusin. Edhe virusi pastaj e dëmton veshkën. Dhe për këtë ka pas shumë diskutime të gjëra në mesin e ekspertëve dhe ka ardhur në përfundim të raste të cilat janë shumë që kanë të nevojshme marrjen e këtij medikamenti, nuk duhet ta ndërprerin. Prandaj shihet se rrezikshmëria përsëri të veshkat është një farë mënyrë e kontrolluar, nuk është aq shumë e madhe. Do të thonë aktualisht trajtimi është efektiv në këtë situatë i këtyre pacientëve. Po, fatmirësisht, për shkak që është pandemi mbar botënore, shumë ekspert nga gjithë bota janë aktivizuar që të gjejnë trajtim efikas. Dhe për fat të mirë, ka edhe trajtim efikas. Mirë po, rreziku të fëmijëve dhe të rriturit që janë me probleme me veshka, është pak i shtuar të disa raste të caktuara. Për shembull, tek marim fëmijët të cilët janë në dializë, ose të rriturit që janë në dializë. Ata janë të rrezikuar. Dy arsye. Njëra është veç për frekuentimi çdo ditë në ditë që duhet ta bëjnë në institucion, domethënë veç dalja për shtëpisë, frekuentimi në institucione spitalore para që një rrezik të rritur. Imuniteti i tyre për shkak të smundjes primare që kanë dhe për shkak të vet gjendjes pamjaftueshmërisë së veshkave dhe nevojës për dializë i bën ata më të ndihshëm. Dhe në anën tjetër mund të fitojnë edhe infekcione dytësore, që të ndodhen edhe pa infekcion me COVID. Për shembull, infekcionin e vijave venoze, infekcionin e vijave peritoneale, që kanaleve të peritoneale të dializa peritoneale. Domethënë, kjo është një grup i njerëzve të rrezikuar që kanë probleme me veshka, po ka edhe të tjerë. Është për shembull grupi i pacientëve të cilët kanë smundje kronike. Kanë pas një infekcion të rënd dhe kanë fitu pamjaftueshmëri të veshkës dhe veshka atyre nuk punon si duhet, që mund të jetë me shkollë të ndryshme, 2, 3, 4 apo 5. 5 ta veç kur ka nevojë edhe për dializë ose për transplant. Edhe këta janë të rrezikuar. Ka raste ku kanë pas smundje tjera që kanë dëmtuar veshkën. Për shembull, në infekcion i rënd sistemik i trupit, në smundje e veshkave shumë specifike që mund me kon në glomerulonefrit, nefret tubulin intesticial, mund të jetë sindrom nefrotike me formë shumë e rëndë rezistente në trajtim, dhe këto përfundojnë me pamjaftueshmëri të veshkës. Dhe këta fëmijë, po me shkollë të ndryshme, nuk ka nevojë për dializ, por ka nevojë për medikamente shtesë, të cilat përshkruajnë prej nesh, mirë po, këta fëmijë paraqesin grup në rrezikshmëri të lartë. Një grup tjetër që është shumë e rëndësishme, më fal më vetë, kështu edhe këtë a them, janë grupi fëmijëve të cilët përdorin imunosupresor. Ata këtë medikament e marrin për të penguar përparimin e smundjes së tyre të veshkave. Domethënë është trajtim shërues për smundjen e tyre të veshkave. Mirë po, imunosupresorët veç prej fjalës e ulin imunitetin. Do më thonë, këta medikamente ndikojnë në qelizat e organizmit ton që të një farë mënyrë si efekt dytësor e ulin imunitetin. E shërojnë smundjen e veshkave, por e ulin imunitetin. Dhe këta, ky grupi fëmijëve është dhe i të rriturve që përdorin imunosupresor, është posaçërisht edhe i... Doktorish,
Si duhet veprua në të tila raste, kur dihet se këta pacienta se si nuk udhëzojnë, ndoshta ta ndërpresin terapinë qoftë për pacientët të cilat janë në hemodializë, apo edhe ky suplementi të cilën ju bësh përmendit. Çfarë duhet bëjnë ata sepse është shqetësimi i prindve, besoj sidomos për fëmijët të cilat i kanë me këto probleme në këto kohë. Ne kuptoj shqetësimin e tyre vërtet, se hyjnë në kategori mjaft të rrezikuar të personave, në kategorinë personave të rrezikuar. Është e këshillueshme dhe në bazë rekomandimeve të shoqatave të nefrologjisë internacionale, shoqata internacionale nefrologjisë, shoqata pediatrike internacionale, pediatrike evropiane, nefrologjisë dhe shoqata të tjera kombëtare të gjitha shteteve kanë dhënë rekomandime që barnat nuk duhet të ndërprehen. Përkundër që janë që ulin imunitetin, përkundër veprimeve dytësore, këto barna nuk duhet të ndërprehen, sepse rreziku i kthimit të sëmundjes është më i madh se sa që është rreziku për shkak të marrjes së barnave. Rreziku i kthimit të sëmundjes i bën ata me nevojë të domosdoshme që të lajmërohen në spital dhe të hospitalizohen, të merren medikamente shtesë dhe veç kjo është një rrezik i shtuar për ta. Hudhja transplantit pastaj ka pacientë të cilët i marrin këto barna imunosupresore për shkak se kanë bërë transplant të organeve, veshkës apo dhe organeve të tjera. Edhe këta nuk guxojnë të ndërpresin medikamentet e tyre. Por duhet i marrim në rregull, sipas rekomandimeve të mjekut, sepse rrezikojnë të hudhin transplantin. Dhe atëherë është e pamundur, shërimi është shumë i vështirë dhe gati i pamundur. Doktoresha, mund ta bëjmë një pasqyrë të pacientëve të cilët i kanë probleme të tilla fëmijët, sidomos të cilët janë të shtrirë apo marrin trajtim nga qendra klinike universitare apo klinika e pediatrisë, a ka numër të madh? Aktualisht po mendoni? Po. Aktualisht. Fëmijët të cilët janë të gjithë ata që kanë qenë edhe përpara. Mirë po, për momentin në klinikën tonë pediatrike nuk kemi fëmijë të cilët janë me infekcion me COVID-19. Nuk kemi asnjë pacient të tillë. Për pacientët të cilët lajmërohen në emergjencën pediatrike dhe janë të dyshuar se mund të kenë, ju bëhet testimi, në rast se dalin rezultojnë pozitiv, lajmërohen në klinikën infektive ku dhe pranohen. Për momentin ne nuk kemi fare në klinikë COVID-19. Dhe përmes menaxhimentit të klinikës tonë, po lajmërohemi, përmbahemi të informuar në çdo kohë se kur duhet klinika jonë të pranoj këta pacient, dhe gatishmëria jonë që të jemi në gatishmëri për klinikat e tjera dhe klinikën infektive, posaçërisht në qoftë se kanë nevojë për këshilla të pediatrëve. Po doktoresh, fëmijët të cilët kanë probleme më të theksuar me veshka apo që janë në hemodializ, a është numri madh i këtyre fëmijëve që janë të regjistruar në klinikën pediatrisë? Për fat të mirë, Kosova hyn në grupin e shteteve të cilat në momentin kur pacienti ka nevojë për hemodializë, e bën dializën akute dhe shumë shpejt realizohet transplanti i veshkës, që është zgjidhje më e mirë për këta fëmijë. Fatmirësisht kemi ende shumë zemërgjërsinë, themi, edhe të familjarëve të vet, të prindërve, të cilët e dhurojnë veshkën e tyre për fëmijën e tyre dhe bëjnë një farë mënyrë ja lehtësojnë jetën fëmijëve të tyre. Shënë dializë është vetëm një, e cila akryn dializën të të rriturit, me qenë se është të rritur, është moshe madhore. Mirë shumë. Me transplant dhe fëmijët e cilët janë me barna imunosupresore, kam mjaft, dhe unë i kisha këshillu atë grup të pacientëve që të lajmërohen, të marrin terapinë e tyre të duhur, të rregullt, i kanë kontaktet, sepse infermierët tona kryesore, të cilat janë në repartet tona, të secilit repart të tët, bëjnë furnizime të rregullta të këtyre pacientëve. Mundësisht i këshilloj që të marrin medikamentet për një kohë më të gjatë, që të mos lajmërohen më shpesh, se me rregull kanë marrë çdo muaj medikament, ndërsa tash le të marrin për 2-3 muaj që të mos lajmërohen pa nevojë. Nuk i dihet sa do të jetë kjo pandemi. Ka pasur raste, doktoresh, që nuk i kanë marrë për këtë muaj terapinë, po ndoshta prej frikës për un paraqit në spital?
Po, frika për më paraqit ka ndodhë, ata janë lajmur në telefon, ose kanë ka mundësi që nuk janë lajmur fare, se disa dhe nuk i kemi pas në kontakt, dhe kanë marrë medikamente, besoj se kanë edhe kontaktin e infermierës kryesore, dhe për mes asaj kanë marrë medikamente, po shpresojmë që nuk ka kanë ndërprej. Sidomos janë të rizikuar më shumë viset të cilat janë më të thella, rurale, ato edhe kanë vështërsi me kontaktin, me transport, me kontakt, prandaj ndoshta edhe një apel për Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, nëse është e mundur që të identifikojnë ose të hapin punkte në regione në të cilat kishin me bo furnizimin e këtyre pacientëve në qoftë se këta nuk kanë mundësi të lajmërohen deri në klinik për mi marrë këto medikamente. Shumë shpesh e di pacientët kanë ardhur me taksi, kanë ardhur me transport publik se nuk kanë pas të vetin. Prandaj në këto kushte, në këto rrethana, edhe tash të themi të vështira të transportit, po të vështira edhe financiare, është vështira dhe është pa mundur t'ju kërkoni që të vinë në klinik. Prandaj një ndihmë për këto pacient, për këtë grup të pacientve, sikur për fëmijë po flas, edhe për të rritur i shkon shumë e dobishme një mbështetje për institucioneve. Shumë e qartë dhe shumë e vend thirrja juaj. Besoj se do të merren masa edhe në këtë drejtim kur jemi duke luftuar gjithë për shëndetin dhe ndihmën që duhet dhën kategorisë e cila është pak sa më e ndihshme. E për fatin e mirë fëmijët janë më pak të prekur në gjithë botën sa i përket Covidit, ndoshta për shkak të imunitetit dhe organizmit tyre më të fortë. Kemi vetëm një fëmijë në Kosovë që është prekur dhe më duket po trajtohet në shtëpi nëse nuk e kam gabim. Kanë qenë më shumë fëmijë, mirë po janë trajtuar në shtëpi e vërtet, e tashti është një bebe e cila është në klinikën e infektive, kontakt, është shkak kontakti që ka pas në familje, po mirë, të gjithë fëmijët kanë qenë shumë mirë dhe kanë shkuar mirë, nuk kanë pas fare komplikacione. Dhe këshilla juaj për fund për gjithë prindrit të cilët e kanë brengën gjithsesi për fëmijët që eventualisht mund të akohen nga ky virus, sepse nuk po zgjedh mosh as gjini, po i prek gjithë. Tashtë rekomandimet e Institutit Shëndetit Publik duhet të respektojnë me pa tjetër. Duhet të respektojnë edhe ndryshimet që bëhen çdo ditë, me qenë se edhe këshillat të cilat vinë edhe për organizatave ndërkombëtare për ndryshojnë çdo ditë. Prandaj të jenë të themi të jenë të rrisht në për cilët e informatave çdo ditë në mënyrë që t'i shohin nëse ka ndryshuar ndonjë vendim apo ndonjë rekomandim. Për këta fëmijë është domosdoshme që të mbahen masat, që të mbahen masat mbrojtëse. Dorzat, maskat, materialet dezinfektuese t'i kenë afër. Të mbahen higjienën pastërti në shtëpi. Meqense zvoglohet mundësia e zhvillimeve të komplikacioneve tjera. Të mos dalin jashtë, të rinë në shtëpi, vetëm me domosdoshmëri të dalin jashtë. Dhe ajo do të thotë në vizitë mjekësore apo në kontroll mjekësore, po jo të dalin për ndonjë arsye tjetër. Të mbajnë kontaktet me mjekët e tyre përmes rrjetave të tyre sociale, përmes telefonit dhe në qoftë se lajmërohet për shembull rast të një fëmijë një temperaturë, gjendje gripoze, atëherë duhet të kontaktojnë mjekun e tyre me patjetër, eventualisht një qendrën e mjekësisë familjare me të afërt. Dhe në rast se i rekomandohet të qëndrojnë në shtëpi, në izolim, të qëndrojnë. Dhe njëtën kohë çdo ditë të ketë ta përcjellë përsëri mjekun e vet, ta kontaktoj që t'i tregoj se si për rrjedh sëmundja, që të mos vi deri te komplikacioni. Për shembull, mjeku mund të thotë që të qëndroj 7 ditë në përcjellje izolim. Mi po në ato 7 ditë mund të ndodh komplikacioni, prandaj duhet ta informoj mjekun se çka po ndodh çdo ditë. Në anën tjetër, edhe anëtarët e familjes, të cilët janë për radhë, duhet të kenë kujdes që të zvoglojnë kontaktet sa më shumë. Të bëjnë furnizimet për shembull një herë në 7 ditë që të mos dalin të kenë kontakt kontakte me jashtë, sepse ata mund ta sillin virusin në shtëpinë e tyre. Ta mbajnë higjienën edhe prindërit edhe familjarët me patjetër. Tjetër që e kisha thënë është edhe
ushqimi, furnizimi më sigurimi ushqimeve te këta fëmijë duhet të kenë kujdes. Tashti rekomandimet gjithmonë ju kemi dhënë që të merret ushqimi freskët, ushqimi sigurt, i përpunon aty për aty. Tashti gati është e pamundur ta themi kët, prandaj nëse sigurohet, sigurohet ai ushqim që është i sigurt. Nuk do të thotë i freskët me patjetër, mund të jetë edhe për kanaçeve, për shembull mishi peshkut, tuna, mishi pulës. Mirë po të kenë kujdes me pak proteina dhe me pak kryp. Krypa është edhe problem që të këta pacient nuk du të konsumohet, prandaj të kenë kujdes në këtë grup, në këtë lloj ushqimi. Doktoreshë, unë falenderoj shumë për këtë linjë të drejtë për drejtë, shëndet ty dhe shumë suksese në punë, ty dhe gjithë kolegëve tuaj. Faleminderit shumë, punë të mbarë.